Prej më shumë se një muaj, moneda e përbashkët euro shënon uljen e tregun shqiptar në raport me lekun. Eksperti ekonomist profesor Adrian Civici shpjegon se kjo gjë favorizon të gjithë ata që e blin euron për shlyerjen e kredive. Favorin kryesor kanë ato biznese ose ato persona që kanë marrë kredi në euro dhe të ardhurat e tyre kryesore kanë në lek, pra detyrohen ta blen euro në treg dhe natyrisht një euro më e lirë bën dhe kredinë e tyre më të lirë dhe mundësinë e shlyerjes më të lirë. Po nga ana tjetër, përsa i përket sidomos eksportuesve shqiptar, një euro e dobët ja ul të ardhurat. Nga ana tjetër është e favorshme për importet shqiptare, sepse një euro më e dobët natyrisht ne mund të blejmë më lirë produktet me të cilat ne importojmë. Euroizimi i ekonomisë shqiptare ka benefitet e saj, por edhe riskon ndaj këmbimit valutor të bizneseve që operojnë me të, si çmimet e qirave, shitjes së pronave e të tjerë. Profesor Civici thotë se kërkohet një orientim më i mirë në raport me lekun dhe përdorimin pa kriter të euros. Çmimet kryesore, qo për pasuritë patundshme, qo për pagesat apo blerat e mëdha, vazhdojnë që të anunçohen dhe të bëhen në euro. Shumica e aktiviteteve, qoftë individëve, qoftë biznesit, bëhen në lek dhe natyrisht risku ndaj kursit këmbimit është shumë i madh. Dhe nga ana tjetër, stabiliteti i çmimeve në Shqipëri gjithmonë është ndikuar nga luhati dhe lëvizjet e euros. E ndërsa euro vijon të ketë luhatin e kursin e këmbimit valutor, tre janë shkaqet kryesore që ndikojnë mbi të. Këto ditë pritet që Federali Rezerva të marrë një vendim për rritjen me 0.5 pikë përqindje të normës bazë të interesit për dollarin, çka nënkupton një forcim akoma dhe më të madh të dollarit. Nga ana tjetër, edhe në tregun e brendshëm shqiptar, këto tendenca reflektohen, por reflektohen kombinuar edhe me faktorët e brendshëm, ku raporti kërkes-ofertë përsa i përket euros, duket që për momentin kërkesa për euro nuk është aq e fortë sa ka qenë. Politika stimuluese për të nxitur përdorimin e monedhës vendase po ndërmirren edhe nga Banka e Shqipërisë.